Ditë të tëra kanë ecur në këmb, diku në arterje kryesore, diku mes pyjeve e luginave, nga Greqia në Shqipëri, e më pas nga Mali i Zi në Serbi. Prej atje shpresonin të largoheshin drejt vendeve ku thonë se diku shqiptar. Vi nga Siria dhe dua të shkoj tek familja ime në Gjermani. Kemi 5 ditë që ecim në këmb. Do të shkonim në Serbi e më pas në Gjermani. Nuk dua të kthehem në Greqi. Familja ndodhet në Austri. Kemi 7 ditë që ecim në këmb. Duam të mbrim në Serbi. Albania, go to Serbia. Vendi i tyre ndodhet në luftë. E vetmja mundësi mbjetese është arratisja. I'm going to Sweden. Kam ardhur nga Greqia, në këmbë, mes pyjeve, dua të shkoj në Suedi, vendi ynë është në luftë, familia ime erdhi me mua, por momentalisht ndodhet në një vend të sigurt në Turqi. Afro 100 klandestin nga Siria u kapën gjatë reaksioneve më të fundit të policisë kufitare në Gjirokastër. Delta Force duket se po kryeson në blokimin e klandestinve sirianë.